shkelja në kabarin se nuk e harroj më pastaj. E këputa. Ik, mos majde më E, pa ajo ishte duke ngrënë e ndërprevët. Ju thash, pse ja dhe mollën, të mbaronte Jonxhën o burri dheut. Nuk... Dhe ftoj në një takim në për... Qa do bëj me këtë zemra? Me kë? Me gjalp nuk di se për tjera di mi bo këtë. Këto dita bëj unë. Këtë dita tu. Ve gjalp, a je sigurt se mas... Mas Po, pra, po. Jam. Duhet larë kjo. Po, do bëjmë gjalpin dhe do dali dhallë kjo pastaj. Kupton? Gigjë më duket nuk është ashtu gjalpi. Ashtu Duket është gjalpi, nuk bëhet ashtu. Po si bëhet? Kështu pra bëhet. Ses. Po! Ta provoj një herë. Shko me, e shikon qa shpifje është vazhdon bën ajo? Qa thot më mëna? Do ti me puth Laertin, thot, mo, qa në të shpifje që? Aman. Po si aman më? Thuje vlla, Si bërtë aman? qa thu më, o, Aman. shpifse. Aman, për çfarë? Shpifse. Thot, Thuj. thot budalliqe, më se s'di qa thot nga goja. Jo, E ka ja, zënë e keqja, e keqja e ka zënë aq keq në fyt, sa që nuk di qa thot. Po nuk Ai me e mua ke ka ti të ndenjur. dashur. Po mirë, mo ti nuk e ke Po pra, dashur, ti po të jam thua me lojë, gojë unë që mendoj s'e kam çfarë të të dua, dashur. zemra ime, deri Po në pra momentin do që çfarë të dua mendoj, po ty- nuk më pëlqen ai komenti, nuk më Po pëlqen. s'kam, po o, s'kam Po ti çfarë atë bëj, ja se nuk të jam e thyej. dashura. Nuk jam e dashura. Atëherë mos pse mos vendosh, u prek pse aty mërzitesh? komenti zemra Pse ime. objektizohesh? Sepse rrin me mua. Edhe? Ai me mua rrin. O, zemra, unë kam letë Me gjithë mua po shtëpinë. krijonte diçka. O, o, i kanë dek. Edhe nuk je e dashura. Ai Jo, nuk tenton jam e për të patur dashura. një të dashur. Ju e vutë këtë Murra epitetin, ka potencial. ju e vutë epitetin dhe tani po e hiqni, po e pyes Mos u prek, jam shumë e kujdesshme. Jo, nuk prekem. Pashi motra s'të pyeti për Aldon. Fare, Si e ke zero. parë këtë gjën? Do me thënë që unë po bëj gjën e duhur me atë që po bëj. Jo. Po gjë të bukur. Jo të bukur, nuk thash të bukur. Jo. Ajo më tha, vazhdo, si që je mos ndrysho asgjë. Nuk tha bëj të fala Aldos, për shembull, po të vinte motra ime ose motra, do më thoshte për shembull një indicie Po do se ma ne nuk, jepte. ne nuk kemi deklaruar diçka unë dhe Aldo. Kujdes, kujdes, kujdes. Pikërisht, pra. Nuk të bëri çudi ty që motra pra. jote nuk të pyeti. Po, Jo, se motra unë, jote ka mua parë më bën, prioritetin mua më tënd. bën, mua Se më tani bën. Po ti- pra, edhe ajo më tha, Hedhjet në qafë. Se qa më thot motra ime mua, si interpretoj unë është puna ime një herë e para punës. ata- Po se në qoftë se mua dikush më thot, "Po, vazhdo si që je mos ndrysho asgjë, e di unë Ti pastaj e merr çfarë të mirë bëj. qenë. Po normalisht. Qofse do kishte diçka kundër, do e kishte thënë. Aldo, të pëlqen, seriozisht të pëlqen, domethënë shef një Qofse s'do të përgjigjesh, unë s'më përgjigj. Jo, nuk Se kam unë se jam shumë e përgjigje. kujdesshme kur të pyet ty.